Për të dytin vit me radhë, Ministria e Punëve të Brendshme e ka hapur konferencën ndërkombëtare për reformën e administratë publike Kosova parë 2024. Në këtë konferencë që do të zgjasë 2 ditë, do të marrin pjesë 96 panelistë nga 26 vende të botës. Kryeministri Kurti përmes një video mesazhi tha se përparimet e arritura nuk do të ishin të mundshme pa mbështetjen e miqve ndërkombëtar dhe se reforma në administratë nuk është kundër askujt. Qëllimi ynë nuk është dhe nuk do të jetë kurrë që të veprojmë kundër zyrtarëve dhe shërbyesve civil ose kundër këshillave të miqve të Bashkimit Evropian, siç ka prirjen ta paraqes opozita jonë demokratike. Në asnjë mënyrë. Ministri i Ministrisë të cilën e ka organizuar këtë konferencë, Xhelal Sfesla, tha se reforma në administratë publike çdo ditë po përmirësohet e që veçoi rritjen e cilësisë së shërbimeve. Krahasim me gjendjen e vitit kaluar, kur ofroheshin rreth 120 shërbime publike, sot platforma digitale i Kosova i ofron mundësinë qytetarëve qasje në mbi 180 shërbime, apo rritje prej 50% në ofrimin e shërbimeve digitale. Profesori dhe raportuesi konferences nga Universiteti Hapur i Mbretërisë së Bashkuar Eduardo Ungare dhe Andrea Messi, fusi kryesor nga King's College i Londrës, folën për rëndësinë e reformës në administratë. Konferenca mund të ndryshoj gjërat, sidomos nga jashtë. Raportuesi mund të ndihmoj duke sjell disa elemente të dobishme për përmirësimin e njohurive tona, për ta përmirësuar të kuptuarit ton kolektiv dhe për ta përforcuar procesin e ngritjes së komunitetit. Koncepti i llogaridhënies shtrihet me një qeverisje të mirë. Kjo është baza çfarë Kushtetuta e Shteteve të Bashkuara të Amerikës bazohet. Duke i njohur këtë koncept dhe duke i përshtatur procedurat të llogaridhënies, duke punuar drejt demokracisë së qeverisjes, atëherë kemi një administratë publike të përshtatshme. Në mbyllje të ceremonisë hapëse, ministri Sfesla u ndau nga një falënderim profesorëve hungarë dhe Messi për kontributin dhe fjalimet e tyre, ndërkohë konferenca për reformat në administratë publike do të vazhdojë punën edhe ditën e njëjtë.